Deux fiales. Duhet t'u them për problemin e Sali Berishë. Aja është një problem tërësisht personal. Kam hapur një padi në Paris për shpithje. Edhe u garantoj ju se dhe 100 vite po të rëmojnë, nuk do të gjenë kur një fakt, një dokument të provë të vetme të faktojnë akuzën që kanë bazuar në shpithje ndaj meje. Por nga ana tjetër, ju garantoj se kjo përbën një motiv shumë të fuqishëm për mua. Të vazhdoj betejën time pa u përkulur. Në një intervist, para 10 ditësh, zonja Kim, e cila, si të shifni, kalon nga sekretare ideologjike e Partisë Socialiste në zëdhënëse të Lulbravës, si pas Klims, po mburëj me investimet amerikane gjatë kohës saj. Tani do t'i them dy fjallën asaj. Ne këtu jemi pro-amerikan më shumë se gjithë të tjertë. Ne mirëpresim. Mirëpresim me krenarim dhe me knajsit madhe investitorët amerikan. Por, do theksoj këtu. Kompania me fuqishme amerikane që ka investuar në Shqipëri, jo, që ka punuar në Shqipëri, ishte Bechtel. Dhe ajo ndërtoi, ja u them unë ju, një nga projektet më kryesore të Partisë Demokratike dhe qeverisë saj. Po si ndërtoi? Daleri. Bechtel fitoi rrugën e kombit me një tendër ndërkombëtar. Një tender nërkomtar të shpalur në Londër, në gazetat e Londres. Një tender nërkomtar në të cilën morën pjesë 7 kompani gjigant, europian dhe botror. Një tender nërkomtar, juria e të cilit përbëjnë nga një nga personalitetet më të shqyra të autoritetit të autostradave, të Britanisë madhe. Tjetëri shteteve të bashkuara, tjetëri mbretërisë Hollandës. Bechtel fitoi tenderin. Të 6 kompani tjera nuk patën asnjë ankesë. Zonjë, në emër të këtyre qytetarëve dhe të gjithë shqiptarëve, mos i inkurajoni prokurimet direkte në këtë vend. Se pavarësisht nga vendi që ato vinë. Për definicion në manualet e luftës kundër korrupsionit, prokurimet direkte janë korruptive. Prandaj, në qoftë se ju jeni interesuar për luftën kundër korrupsionit dhe mikpritjen e investimeve tuaja, insistoni tender të hapur. E njëjta gjë, them për kompaninë që ka marrë termocentralin. Mediat joftuan, më falni, mediat joftuan se fatura është 120 milion euro. Pa e dini ju sa ka kushtuar termocentrali, o miq? Termocentrali ka kushtuar me cilësa në dorë 115 milion euro. A e kuptoni që po bëhet këtu apo jo? Do me thanë, më shtrejtë konvertimi ti në gaz, se sa i gjithë hidrocentrali. Dhe kjo pa tender. Unë të numëroj dhe rastet tjera. Pse i them unë të këtu? I mund nga i korupcionit nuk është askush. Nuk mjafton. Shtetësia e një vendi tjetër për që një mund nga i korupcionit. Janë procedurat, është transparenca, është batimi ligjit, ajo që është garanci për mos përhapjen e korrupsionit, se sot Shqipëria u ngjit edhe 6 shkallë në shkallarën e turpit të korrupsionit, në një kohë kur Kosova u përmirësua me 17 vende. Gjitha këto janë rezultat i shkatrimit sistemit drejtësisë.
i vendosjes saj totalisht nën kontrollin e qeverisë.